Përshëndetje shikues të nderuar, unë jam Krishtin Gashi dhe ju jeni me emisionin Drejtesia në Kosovë. 3 javë më parë vendi është bombarduar me një informacion shqetësuese të dyshemt. Fjala është për raportimet se kryeministri i vendit ishte kërcënuar nga ISIS-i, apo siç e njohim të gjithë grupin terrorist që ka krijuar pasoja të mëdha për rendin demokratik botëror, e po ashtu për shoqërinë tonë. Jo për faktin se dikush ishte i friksuar se kryeministri ishte në rrezik, por për gjendjen në të cilën ndodhen të rinjët e vendit të cilët të ekspozuar para miliona eurove të dyshemta që janë investuar në radikalizim, shumë lehtë mund të shndrohen në viktimat e personave që vuajnë pasojat për veprimet e tyre. Dëshmit flasin se paratë të cilat për vite u investuan për të përhapur ideologji fetare të gabuara, patën rezultate fatale për shoqërinë tonë. Mbi 400 persona kanë përfunduar në zonat e luftës, mbi 100 të tjerë janë vrarë, afër 200 jetojnë në këto zona përfshirë gra e fëmijë. Të tjerët janë rikthyer në Kosovë për të përballur me burgjet dhe proceset e gjata të riedukimit dhe risocializimit. Në 2 emisionet e kaluara, kur kemi folur për këtë temë, kemi dëgjuar rrëfimet e të rikthyerve për problemet që i kanë, deri në ato më banalet për të hapur një biznes, apo dhe problemet e familjeve të vrarëve për të shpallur të vrarët në Siri e Irak si të vdekur. Nga ajo kohë janë ndërmarrë aksione. Fushata e kampanja për t'i vetëdijsuar të rinjët për rrezikun nga idetë radikale. Por dëshmit nga tereni na tregojnë se shoqëria jonë po vazhdon të përballet seriozisht me radikalizim. Pas njësive speciale të blinduara të armatosura deri në dhëm të cilat fruktuan në Drenas për të arrestuar personin që dyshohet se kërcënoi kryeministin Haradinaj nën flamurin e ISIS-it, kolegja Adelimna Ahmeti ka udhëtuar për në Drenas për të zbardhur disa prej rrethanave që një të ri mund ta ekspozojë para rrezikut të shndrohet në një terrorist, apo edhe një njeri që për shkak se ka dëgjuar kryeministin tek flet në televizion të përhap thirrje që ai të sulmohet apo vritet. Bledar Elshani, një djalë 22 vjeçar është në burg. Ai është duke u përballur me hetime se përhapin në rrjetet sociale thirrje që janë kërcënim për kryeministrin. Por ai ishte i riu nga bainca i vetëdijshëm për atë çfarë po bënte dhe çka kishte ndodhur në kompjuterin e njerit nga fshatrat e largëta të Drenasit. Avokati Isak Hoxha ka qëndruar me personin që apostrofohet si terrorist. Ai ka ndërtuar një alibi që klienti i tij nuk dinte se çka po bënte kur kishte postuar mesazhet në internet. Dua të theksoj se i mbrojturim nuk e ka të kryer shkollën e mesme. I mbrojturim jeton në kushte ekstreme të varfra. Asnjëherë i dënuar, asnjëherë i marrën pyetje nga gjyqësia apo policia. Dhe para disa ditësh më ka kontaktuar nëna e të mbrojturit tim dhe më ka thënë se i njëjti është në gjendje të rëndë shpirtërore. Duhet ta keni parasysh që në një moshë 22 vjeçare gjendet në një burg që për ta është diçka astronomike, e pa përjetuar më herët, sepse ky edhe para prokurorit, edhe para gjykatës ka thënë se e ka postuar në rrjetet sociale një fotografi të kryeministrit që unë sigurisht po ta dinte kryeministri edhe vetë do të kërkon të ta lironi se nuk ka frikë për askuj. E lema u predikoj që as nuk ka pas qëllim që t'i bëj keq kryeministrit. A mendon se njerëzit dinë për pasojat e përdorimit të rrjeteve sociale? Unë mendoj që në rastet të këtyre që kanë një përgatitje tull shkollore nuk janë e dieni. Ata nuk e dinë se shërbimet tona sekrete, në rastin konkret, i vëzhgojnë të paktën këta që janë të shënuar si radikal. Janë të shënuar dhe janë të kontrolluar nga shërbimi sekreti ynë dhe nga policia. Prandaj ata nuk janë të vetëdijshëm se kontrollohen nga dikush. Ju thatë se keni komunikuar me të dhe ai e ka postuar fotografi pa i ditë pasojat e saj. Por a keni biseduar me klientin e juaj, cili ka qenë saktësisht synimi i tij për atë fotografi që ka postuar? Unë e kam biseduar edhe para se të merren e pyetje nga policia, edhe para se të dilte para gjykatës. Ai edhe ka thonë këtë se kryeministri është i pafe, apo ka disa deklarata të cilat janë kundër islamit. Gjë të cilën ai thotë se nuk e ka ditë se është vepër penale. Edhe kjo në një farë mënyre e ka prunë një gjendje të rëndë shpirtërore, sepse vetë në gjykatë ka thënë se nuk kam pas qëllim, askur nuk do t'i bëja keq kryeministit vendit tim.
Dinte ose jo bledare se çka po postante kjo tashme është shumë pak e rëndësishme. Ai tashme dyshohet se ka kryer një vepër penale, ndërsa ekipi jonë ndalet për të analizuar nëse të tjerët mund të jenë potenciali qëllimeve të këqija të radikalizuesve. Në Bajinc vendosim të kryejmë njërin prej testeve kryesore. Të e pyesim nëse shkolla e fshatit ndan edukim bazik për pasojat e radikalizmit dhe rëndësinë që njerëzit të informohen drejt e jo nga lajmet e rreme të shpërndara nga lloj-lloj faqeje në internet. Takoi mësuesin i cili e kishte mësuar për vite bledarin. Dëshmit flasin për një gjendje jo të mirë të sistemit të arsimit në këtë temë. Mësuesit pranojnë se nuk dinë për fenomenin. Nuk i ka trajnuar e edukuar askush deri më tash. Është problem, sepse në moshën cilën janë ata kanë problem me kuptu që çfarë do lloj pustimi që bojnë, që mund më kanë rrezikshme për ta. Kjo është problem që nuk kanë vedisim. Ata pustimin që e bojnë, ka shumë tillë ndoshta që edhe pustimin kur e bën nuk e kupton realitetin se çka mund të ndodhë pastaj. Unë e di shumë mirë edhe një rast që po e ndërlidhi këtë me rastin që ka ndodhur në shkollën tonë. E di sa kam informacion unë se përket një pustimi, një nxënës apo ish nxënës i shkollës tonë, unë e di që tashmë gjendet edhe në burg, sa e kam marrë informacion 32 ka para burgim. Për çka? Për një pustim. Sepse ne nuk kena tim të veçantë, ose nuk ka lëndë të veçantë i cili merret me këtë punë. A do ta merrni ju vetë iniciativën, ju folni nxënësve për rrjetet sociale dhe përdorimin e tyre? Absolutisht do të ishte vetëm në mësimin shtues apo në mësimin plotësues, apo nëse ne do të punojmë me grupet vullnetare brenda shkollës, sepse për lëndën të cilën japun në fizikën, atë nuk do të kemi as kohë për të merrur për këtë mirë, po se për mësimin shtues apo plotësues apo mësim krejt vullnetar atëherë do të ishte pse jo, do të ishte mirë. Një mesazh kërcënues për kryeministrin e vendit ishte shpërndarë nga Bajinca e Drenasit. 22 vjeçari nuk e ka pranuar se këtë kishte bërë me qëllim, ndërsa mësuesit e fshatit pranojnë se nuk kanë edukuar gjeneratat të tëra të rinisë për rrezikun e krijuar sidomos pas vitit 2000 nga radikalizmi fetar. Mësuesit arsyetojnë se nuk kanë pasur plan programe e forma për të edukuar të rinjët. Kjo na mungon neve. Është e vërtetë që kemi nevojë, kanë nevojë nxënësit për trajnime. Për arsye se përmes trajnimeve së seminareve ndryshme, sensibilizojnë nxënësit dhe disohen, mirë po kjo na mungon. Unë kisha thënë që ose kisha kërkuar me qenë se po shfrytëzoj rastin nga kjo, që në intervistë kisha shfrytëzuar rastin që Ministria e Arsimit të jetë pak më e përgjegjshme ndaj këtyre gjonave, në mënyrë që të ketë organizimin seminare ndryshme, jo mi ftu nxënësat të thonë për një komunë tjetër, po të vinë direkt në shkollë, për arsye se janë të mirësearëm të super ne është edhe për nxënësat. Kështu që do të thotë kanë nevojë nxënësat, se sensibilizohen edhe në farë forme, ndoshta edhe nuk e keq përdorin rrjetet sociale. Unë punoj me edukatën qytetare edhe si lami në disa njësi mësimore përmendet edhe përdorimi i internetit edhe forma e tij, por na edhe kemi edhe mësim plotësues dhe mësim shtues, edhe duhet që gjithsesi ata të orientojnë drejt në përdorimin, sepse përdorimi jo i mirë i rrjeteve sociale edhe internetit do ta dëmton fëmijën jashtëzakonisht shumë. Sa janë ndjeni nxënësit për terrorizmin edhe ekstremizmin? Se nxënësit e klasës 9 do të mi ditë çka është terrorizmi, çka është ekstremizmi, çka rrezikon shoqërinë tonë. Kështu që na i njoftojmë fëmijën, unë për veti personalisht e kam edhe një mësimore në kuadër të edukatës qytetare, po edhe gjatë kohës kur ka mundësi me njoftu ata, i njoftojmë se një gjë e tillë, një dukurje e tillë është e rrezikshme për shoqërinë dhe më shumë për ata. Drenasi si komunë nuk ka pasur shumë raste, por në qendrën për punë sociale nuk ka ndërmarrë ndonjë hap për të trajtuar familjen e bledarit, që tash ka probleme. Në kuadër të qendrës për punë sociale, a keni punëtorë të cilët janë trajnu specifikisht për me ndjekë çështjet e ekstremizmit edhe terrorizmit? Shiqo, kjo është si dukuri më thonë për në Kosovë dukuri më e re. Faktikisht edhe pse në bot disa trajnime, edhe pse u diskutuar edhe në çështje, por drejt për drejt do më thonë nuk i. Na kem sociolog, kem jurist, kem pedagog, por nuk kem nashta se individ personal më të qasë këtij problemi. Por faktikisht ky problem më shumë ka të bëjë me anën e gjyqësisë edhe anën e prokurorisë se sa me neve.
Miliona euro të investuara nga fondet të dyshimta e kanë vënë shoqërinë e Kosovës para rreziqeve të mëdha nga radikalizmi fetar. Ligjërata e materialet të përkthyera në gjuhën shqipe janë të qasshme në internet e kopje të shtypura, ndërsa sistemi arsimor e social nuk ka programe për të edukuar të rinjt se çdo informacion i lexuar është i vërtetë dhe ashtu siç plasohet tek ta. Në komunën e Vushtrisë ka numër më të madh të personave me probleme. Nga kjo komunë të paktën një person është vrarë e të tjerë janë pjesë e proceseve gjyqësore për terrorizëm. Në fshatrat dhe familjet prej nga vijnë të prekurit, komuna si kryetari Xhafer Tahiri e ka pasur të pamundur të ofrojë asistencë qoftë sociale, qoftë programore për të kuruar problemet. Madje vetë Tahiri tregon se ka vizituar familjen e të vrarit dhe se e njëjta familje nuk ka kushte financiare. Vërtet është pak situata shumë e rëndë kur vjen puna te buxheti për shkak se nuk na lejohen të tilla vija buxhetore, komunave përgjithsisht nuk i lejohet që të ketë ta zonë vijë buxhetore të veçantë për të përkrahur këto raste. Përgjithsisht mundohemi përmes subvencioneve, domethënë të gjithë të riadësuarit, jo vetëm ata që shkojnë për luftrat e huaja, por edhe të riadësuarit që emigrojnë vendet e jashtme edhe kthehen në Kosovë, ne mundohemi domethënë që të përkrahem me anë të granteve të ndryshme ose kur japim ndonjë subvencion në bujqësi, qoftë sera ose mjet pune, në mënyrë që sadopak t'ja lehtësojmë reintegrimin domethënë në shoqërinë tonë. E përmendet një rast ku një person nga Vushtria ka humbur jetën në Siri. A mundeni me na tregu specifikisht sa i përket këtij rasti? Personi a ka familjen këto ose çu është trajtuar familja e atij personi? Nuk jam i njohur me rrethonat specifika as kur ka shkuar dhe as se si ka ndodhur, domethënë ngjarja. Ne jemi njoftuar përmes mediave dhe përmes mjeteve të informimit përgjithsisht. Po, domethënë personi e ka familjen këtu, jetoj në komunën e Vushtrisë, kanë qenë të njohur gjithmonë si njerëz të qetë, si njerëz që nuk kanë pas ndonjëherë problem, dhe sot e kësaj dite familja e tij nuk ka asnjë problem me rrethin ku jeton, me komunitetin ku jeton, por që ka ndodhur që dhani ndjeri të shkoj atje dhe gjej vdekjen atje. Dhe na vjen keq për këtë, sigurisht. E jo si kryetar, a jeni interesu për atë familje? Po, domethënë jam interesuar se si jetojnë, kam parë që për fat keq domethënë tashmë jetojnë në kushte jo shumë të mira ekonomike si familje. Por domethënë mundësitë tona shpesh herë për të përkrahur tash familjen janë të limituara në kuptimin e përkrahjes financiare nga ana e komunës, sepse nuk kemi atë mundësi, kemi shumë të vogël buxhetin për subvencione dhe ai buxhet kryesisht shpenzohet për shoqatat e familjeve të dëshmorëve, për shoqatat e dalën nga lufta, për sportistët, për rastet e shërimit me smundje dhe shumë pak mjete ndoshta mbesën në dispozicion për situata të tilla për ndihmuar këto familje. Nga Vushtria, ku fondet e shtetit për të ndihmuar në deradikalizim mungojnë, rrugtojnë për në Mitrovic. Qyteti ishte një vatër ku rekrutuan shumë luftëtar të ISIS-it të rinj që nga veprimet e tyre pësuan burgun. Si që thamë dhe me larë, shpëndarja e materialeve në rrjetet sociale që nxisin urrëtie e shtyjnë në terrorizëm ose veprimet e dhunshme dënohet sipas ligjit penal në vend. Avokati Gazmend Ismaili mbron Berat Saminin. Ai ishte arrestuar sepse kishte shpërndar materiale të cilat synonin të nxisin të rinjt e Mitrovicës të shkonin në luftrat fetare në Siri e Irak. Sot, sipas avokatit, klienti i tij jeton pa përkrahjen e atyre që e futën në këtë rrugë. Është e vërtetë se prokuroria pretendon se i mbrojtur faktikisht në gjatë vitit 2017 ka publikuar video inqizime të cilat në përmbajtjen e tyre kanë pas intencë të propagandimit dhe thirrjes për pjesëmarrje në luftat e huaja, përkatësisht dispozita ligjore parashet te paragrafi 4 se nëse personi i caktuar në mënyrë publike përmes rrjeteve sociale publikon ose shpërndan një mesazh caktuar i cili ka tendencë për me bë thirrje që më kry vepra penale nga paragrafi 1, 2, 3, të cilat kanë të bëjnë me rekrutimin, me organizimin, me dhënien e fondeve, mbledhjen e fondeve dhe sjellje çështjeve tjera, por që mbrojtja konsideron që në këtë moment prokuroria në pretendimet e saj ka disa mangësi, sidomos tek një pjesë e cila thuhet se është një fotografi me një rrotë e lyer me zak dhe e cila ka përbrenda një përmbajtje që thot nisu drejt tyre pa mëshirë. Këtë mbrojtja nuk e ka në shkresat e lëndës, andaj ne normalisht këtu
kontrargumentet tona do t'i ofrojmë pranë gjykatës. Nuk gjendja e klientit tim faktikisht të mbrojtërit tim është e rëndë, ka një gjendje të rëndë ekonomike. Fakti që është iniciuar procedurë penale ndaj tij, i njëjti është nështruar stigmatizimin nga rrethi, nuk guxoj të them diçka, domethënë më thellë për arsye se kjo shkon edhe më afër se sa rrethi shoqëror. Prandaj shteti i Kosovës do duhet të formonte një program i cili do ta përkrahte si në aspektin financiar, po ashtu në aspektin e deradikalizimin e tyre. I mbrojtërin për momentin, siç e përmenda, është një gjendje të rëndë ekonomike, i njëjti punon punë të rënda me qëllim që krijoj të realizoj domethënë financa për mbrojtjen e familjes. I njëjti është babai, një fëmijë, një fushnjë, faktikisht 3 muajshë. Dhe nëse hipotetikisht po themi, po paragjykojmë edhe pse mbrojtja nuk paragjykon pa u administruar provat, po themi se do dënohet, kjo do të ishte një pasojë shumë e rëndë për arsye se ka një fushnjë e cila duhet të kujdeset dikush për të. Dhe është shumë e rrezikshme kjo fakt. Pasi që nuk kemi arrit me marrë të mbrojtërin e juaj, apo më tregon sa ka kërkuaj ndihmë prej qendrave për punë sociale, të cilat janë institucione adekuate, të cilat merren në këto raste? Po realisht ne e dimë që qendra për punë sociale, domethënë është në domenin ose mbikëqyrët nga komunat përkatëse, në këtë rast komuna Mitrovicës, dhe si rrjedhojnë konsideroj që të njëjtat nuk kanë funde të mjaftueshme me të cilat do të trajtoheshin në masën e duhur, për arsye se kjo nuk është një çështje shumë e thjeshtë, kjo është një çështje mjaft serioze, të cilën do duhet shteti të subvenciononte në forma të ndryshme. Për arsye se nuk kemi të bëjmë një rast social, po kemi të bëjmë përveç një rasti social, është edhe një çështje tjetër që i përmendëm më lart. E përmendet se i mbrojturi juaj është i akuzuar për propagandë rrjete sociale. A keni folur me të? A ka ditë që me shpërnda video cilat kam për qëllim ato çfarë u cakën më lart, mundesh me hyrë në burg dhe mundesh me u dënu për çfarë gjë? Po, realisht kam biseduar me mbrojturin tim si çdo avokat që bisedon dhe kemi biseduar edhe detajet më timta që është e nevojshme të treguam për rastin konkret, po kjo vërtetohet se i mbrojturi nuk ka ditë se këto video përbëjnë vepra penale, ka treguar në procedurën parapenale para policisë, ku ka deklaruar se i njëjti nuk ka pas dieni për shpërndarjen e këtyre videove. Ndoshta kjo shpërndarje e këtyre video ka qenë edhe si kundërpërgjigje e prekjes aspektit emocional të tij, duke përsërit faktin që unë si mbrojtës po e potencoj që të rinjtë të Kosovës janë të ekspozuar ndaj videove të merruese, të cilat padyshim që e prekun aspekte emotive dhe si pasojë e kësaj pastaj do të mund të konsistente në publikim të gjërave të tyre. Për të analizuar veprimet shtetërore, ekipi ynë ka tentuar të flasë edhe me komunarët e Mitrovicës, por kryetari Bahtiri dhe të tjerët nuk kanë pranuar të intervistohen për këtë temë, edhe përkundër faktit se në debatin komunal jetën në Kosovë, kryetari Bahtiri kishte premtuar veprime konkrete për këtë dukuri. Në karrierën e tij, Skënder Perteshi ka takuar 10 të rikthyer nga Siria e Iraku. Sipas tij, institucionet lokale nuk kanë kapacitete për të trajtuar të rikthyerit. Ne kemi 2 kategori të rikthyme që janë rikthy për luftat të Sirisë të Irakut ose për luftat i jashtë vendit, disa gra fëmijë që janë rikthy. Po që është një kategori e parë që nuk janë trajtuar ose nuk janë përcaktuar se kanë qenë luftarë të huaj apo jo, edhe kemi një numër shumë të madh luftarëve të huaj që janë rikthy. Tek pjesa e parë, gratë e fëmijët, po besoj që autoritetet kanë ndërmarrë masat e duhura ose hapat e duhur për me trajtu gjendjen personale dhe psikologjike të grave të fëmijëve që janë rikthy. Disa janë rikthy janë martuar më një herë, disa janë rikthy që ndërtojnë familjet e tyre. Mirë, por përgjithësia edhe për këto gra ose për këta fëmijë nuk ka pas ndonjë program të detajuar ose program serioz për reintegrimin, rehabilitimin apo risocializimin e tyre, cilin do koncept që e quajmë se ka shumë koncepte dhe terminologji që i përdorin. Te kategoria 2 të rikthymeve që janë luftarë të huaj, rreth 120 nuk ka shifër të caktuar se sa janë rikthy, pavarësisht është gjithë ose shumica për tyre e kanë vujt dënimin në burg, ose janë proces të vujtjes së dënimit në burg, mbi 40 për tyre tashmë vetëm se kanë përfunduar dënimin në burg dhe janë të lirë dhe jetojnë komunitet.
Mi po që është shqetësu se për vetë komunitetin, para se me kuptu për gjendjen e tyre, se si realisht janë shoqëni, si realisht po i trajton institucionet të shtetit, është me identifiku nivelin e rreziku që këta individ paraqesin pas daljes burgut, që e kanë vujt dënimin e burgut, nuk ka pas një program serios të reintegrimit ose deradikalizmit brenda burgje, sepse shumica prej tyre nuk kanë pas një dënim shumë gjatë, dhe dënimet janë shumë shkurta që i bojnë për individ që kanë marrë pjesë ose që akuzohen për terrorizëm, edhe që kanë marrë pjesë në luftrat huaja dhe janë rikthyer në Kosovë. Nuk ka pas kohë mjaftueshme, po një vullnet ose një seriozitet shumë të madh të ketë të zbatohet një program shumë serioz për deradikalizmin dhe reintegrimin apo resocializimin e tyre dhe gjithë ta tash i kemi jashtë. Do të tanë komuniteti po ballafaqohet me këta individ, pa pas ndoshta ne pasqyrë sakt, në vlerësim sakt nivelit rrezikut që këta paraqesin. Cila është mënyra më e mirë ose praktika më e mirë për me i trajtu këta persona? Mas po i duhet këtë një koordinim ndërinstitucional. Na kemi një problem të koordinimit mes Ministrisë Drejtësisë, Ministrisë Punëve të Qenieve Sociale dhe Ministrisë Punëve Brendshme, ku kemi fjalën të çështën e reintegrimit. Ne kemi pas 4 raste që janë liruar për burgut, edhe më përbën ka marrë vesh shumë vonë se këta individ po lirohen për burgut dhe nuk ka pas ndonjë mundësi që me u përgatit me përveja me kuptu se cilët individ realisht po dalin për burgut, cili është niveli rreziku tyre apo diçka tjetër. Këtë rast po ashtu kemi edhe probleme në koordinim nacional nivel qendror po flas, me i koordinu qoftë në i pako, qoftë në ndim konkrete, për me harmonizu që me bo që në individ që del për burgut që është i akuzuar për terrorizëm, të shpërfaqë sa ma pak rrezik për vetë komunitetin. Qeveria e Kosovës nuk ka ndonë ai buxhet sakt për strategji, nuk ka ndonë ai buxhet për nivel lokal për me zbatu strategji nacionale e kundër ekstremizmit dhe shumë, mi po njëjtën kohë kërkohet përgjegjësi për nivel lokal për me zbatu këtë strategji. Kësaj shtojmë që edhe këtë temë fenomeni reintegrimi apo riadresimi apo rehabilitimi është një koncept shumë i ri. Kapacitet kadrovike brenda komunave nuk ekzistojnë për me zbatu një program të reintegrimit apo të riadresimit për individ që kthehen, po është më serioz është që pritet me ushtrinë një numër shumë i madh individëve prej Sirisë dhe Irakut pritet me rikthim Kosovë kryesisht gra dhe fëmijë. Atë kërkohet një investim shumë më i madh për nivel qendror, nivel lokal, kërkohet një mbështetje më e madhe për nivelin qendror, për nivelin lokal, kryesisht në trajnime. Në cila zona keni pa që ka më shumë probleme për trajtimin e të rikthyerve prej luftrave të huaja? Po na përveç luftarëve të huaj, që shumica në këtë vitin 2013 dhe 2014 nuk ka numër shumë të madh të rikthymeve të grave të fëmijëve. Është ideja që me luftarët e huaj momentin që janë rikthyer është një që kanë bërë një vepër penale dhe me to fillimisht janë marrë një zbatimit të ligjit dhe drejtësisë, edhe ata kanë vujt një dënim për një vepër që kanë bërë, që është vërtetuar nëpërmjet organeve të drejtësisë, që duhet me respektu vendimet e organeve të drejtësisë. Në momentin që ata kanë përfunduar burgun, brenda burgut ose jashtë burgut duhet me instruo program të reintegrimit edhe të riadresimit, që të kohë shërbimi i inteligjencës edhe policia e bën vlerësimin e rrezikut tyre që kanë. Fokusi duhet me qenë te gratë të fëmijë që kanë votuar, se jo të gjitha kanë votuar me dëshirë. Shumica grava kanë votuar me presion të burrit, pas sulmtimeve që vetë kemi bërë dhe kanë dalë. Edhe janë duke vujë shumë kompe të Sirisë të Irakut atje ku janë për momentin. Janë duke vujë shumë edhe momentet që kthehemi me ta kam pas shumë punë. Se ka fëmijë që 3 ose 5 vjet ka qenë momenti që ka shkuar sa diko 10 ose 15. Do thotë është një sfidë shumë e madhe presionet e shtetit. Momentet që kthehen ata që kanë bërë ballafaqim me reintegrimin e rehabilitimin e tyre. Ju keni takuar të rikthym, me cilat probleme janë ballafaqur ata? Ne kemi taku, unë personalisht kam qenë involvuar në holumtimet që ndërlidhen me fushën e ekstremizmit dhe të terrorizmit. Kam taku familjarët e ish luftarëve të huaj, po ashtu më kanë me taku edhe gratë rikthime. Është nevoja që ata i kanë shumë interesante. Për shembull, ata gjithë shumica këtyre familje kanë nevojë për qasjen shëndetësi. Shumica momentet që janë shku familjarët e tyre kanë mësues. Do thotë janë të smur, janë gjendje jo të mirë shëndetësore, janë gjendje jo të mirë si psikologjike. Kërkojnë një qasje sa më të mirë në edukim. Kërkojnë ndoshta një kuptim për anës komunitetit se jo pse individi ose antari i familjes tyre ka votuar në Siri, jo domosdoshmërisht këtë familja është takon një sa ideologji. Se niveli lokal nuk është i gatshëm të merret me këtë temë, këtë kanë konstatuar edhe nxjerrë dhe hulumtuesit e CBM-it në Mitrovic. Për kapacitetet, do të thonë na sa e kemi pa, komuna e Mitrovicës ka përmendoj ballafaqohet me shumë sfida të ndryshme sa i përket kësaj teme, ka shumë
më thonë, tema si temë është e panjohur akoma për njerëz të punojnë për qytetarët, po edhe për njerëz që punojnë në institucione, ata s'pare i kërkojnë, më thonë, edhe donë të njoftohen me temë, se çfarë do më thonë ekstremizmi i dhunshëm me para. Njëkohësisht edhe se si t'i qasen këtij problemi, sidomos si t'i qasen problemit të njerëzve të kthym nga vatrat e luftës. Ju thatë se keni fillu tash të fundmi me u marrë me këto raste, po a keni arrit me marrë informacione se në cilat komuna ose në cilat vende ka trajtim të mirëfill sa i përket këtyre rasteve dhe në cilat vende do duhet kishte më shumë trajtim sa i përket rasteve të ekstremizmit edhe terrorizmit? Në një njohim komunat, për shembull, prej cilave komuna kanë shku njerëz më shumë, një prej komunave është edhe Mitrovica. Në këto komuna është kjo temë është duke u trajtu, po është duke u trajtu mas shumë të prej shoqërisë civile. Nuk është se është trajtuar shumë prej institucioneve. Normal, strategjia nacionale për kundër ekstremizmit të dhunshëm është në fuqi, po asnjëherë nuk është nda një buxhet për atë strategji, asnjëherë, sidomos nuk është nda buxhetin për nivelin lokal, edhe kjo, më thonë, duhet me u punu në këtë drejtim, edhe që mi u qasë për mëndajnë në gjitha komunat. Dhuna nuk do të thotë vetëm ekstremizmi i dhunshëm, që po luftohet në shembull me anë të këtyre projekteve, ose po çdo dhunë tjetër, ndaj që mundet më ardhë prej këtyre trive ose prej njerëzve, luftohet, më thonë, me këtë strategji edhe në kësi forme, më thonë, qysh po mundohemi na me luftu, në një farë forme duke jap alternativa si preventiv, jo me u marrë masanej me pasojat. Hulumtimet e drejtësia në Kosovë kanë zbuluar se qytetarët e vendit nuk janë të edukuar për pasojat e raportimeve të rremve dhe propagandeve milionshme të sponsorizuara nga grupet ekstreme. Viktimat vazhdojnë të kenë probleme edhe me stigmatizimin. Përmandet integrimin në shoqëri. Po në anën tjetër, në emisionet e dhjetorit që i ka transmetuar Drejtësia në Kosovë, kemi pas të rikthyer të intervistuar të cilët ja kanë pas frikën për shprehna bukfalisht stigmatizimit prej anës shoqërisë. Na duhet me kuptu komunitetin. Ona shumë i sinqert, mos presme që një individ që udhëton në Siri në Irak, momentin që kthehet kanë me prit me lula. Aja nuk ndodh. Nuk ndodh kërkon botë, nuk ndodh në Kosovë. Pikërisht për këtë çështje ekzistojnë mekanizmet e shtetit ku një individ, nëse rikthehet prej luftës së Sirisë të Irakut, i nënshtrohet procedura gjyqësore, procedura drejtësisë edhe dënohet për veprën penale që ka bërë. Momentin që përfundon dënimin, del komunitet mirë, po Policia e Kosovës, Ministria e Drejtësisë, Ministria e Punës, Ministria e Brendshme, janë gjithë mekanizmat e shtetit që duhet me u përkujdes që një individ i caktuar të mos dalë në shoqëri nëse është përfaqësuar të rrezikshëm të madh për shoqërinë. E pikërisht puna me komunitetin e organeve shtetërore, po ashtu puna e organeve shtetërore edhe me individin që ka qenë i akuzuar për ekstremizëm dhe terrorizëm, mund të ardhë në një moment kur edhe mundën me bind komunitetin që nuk duhet ta individ të stigmatizohen sepse institucionet e shtetit kanë kryer punën e vet. Shikues të nderuar, ne kaq kishim për sonte. Ju mund të na shkruani në kallzo.com. Unë tani po ju lë me rubrikën Policia dhe deri te premten e ardhshme nga unë Kreshni Gashi. Mos e shkelni ligjin. Xhirimet në vazhdim janë bërë në bashkëpunim me zyrtarët e policisë së Kosovës. Personat e paraqitur në këtë pamje janë plotësisht të pafajshëm, përderisa të dëshmohet e kundërta me vendim të plotfuqishëm të organeve të drejtësisë. Pas një informatet të pranuar në rrugë operative, kemi identifikuar një lokacion ku kemi dyshuar që ka dhe municion. Jemi në vendin e ngjarjes, kemi konfiskuar një AK-47 dhe një revolver, ndërkohë që dyshojmë që ka dhe mjete tjera shpërthyese, për çka jemi në vendin e ngjarjes dhe jemi në pritje të risive tjera për të realizuar operacionet e
Në vendin e ngjarjes që kemi përfunduar operacionin, nga mjetet e dyshimta janë gjetë dhe janë konfiskuar 6 bombardore, një AK-47, një revolver dhe një saci municioni të kalibrave të ndryshëm. Rastin matike të vazhdojmë ta hetojmë dhe ta procedurojmë në administracion.